të rinë të rejat i largoj, bizneset i mbyllit, të gjithë fermerët tanë ku ishin, ku ishin me prodhime me gjyra i hodhën kanaleve. Dhe më dhënë, gjëja gjallë, njerëzit po e shesin se s'kanë më, nuk e mbajnë dobë. Po do forë punëtore të mbajnë, me dhe ata s'kanë, kanë gjithë obetën, ku s'kanë mbajnë gjëra gjallë? Absolutisht, dhe ajo është, ajo që the dhe ti pak më përpara. Do ka të tonë edhe ndjerë, sektoria u shkatrua, industri s'ka, dhe me së të rojë. Që që kjo është edhe një nga arsyet që ne faktikisht jemi fokusuar në... Po mos u filluan që të ketë forcë tu në njëtë, kësejnë që të ajtë vijë këtu në vend dhe të shiko një tarme. Po pa tarme gjithë vijë njëri. Nuk ka si vijë njëri. Se i vjen mbilë sera, për nuk e problem se të kjo është. Mbilë sera nuk i shiten, merë mishin e mbytë mishin nga jashtë, sepse se e futë ministri, apo zëndës ministri, apo të ka njeri të me të lidhë njëri me tjetëri, dhe këtu është bërë një që pleu, po ashtu ka vajtur nga 34, ka vajtur 70, pse u do të marrë lekët për fushata, i të e bërë lekë njësët, dhe bujësia u shkatrua komplet, dhe ikin njësët, të një që, unë nuk e di, do mendë që këta njërës që jetojnë këtuarë të të rresin mendjes, të rresin mendjes neve, unë i pari, a i dzaja atje që, ka qenë, që e tje gjajtë atje e komunit, që ka qenë e krijetë? A i duhet i të rezimendje se ka tre quna, dy quna dhe ingotë asin fëmija, dy kanë gjeru vetëm. Grone ka të sëmurë për i vdes, edhe do men i lutet mua, po tjeti dhe ma që një spital. Që që me më kejtë, nuk ka ku vetë. Po vishë ma ndryshon, edhe në bazë ndryshimi do të të rezim prapë neve ju. Se gjatë, kemi një gjakë gjuse, ne kemi 30 vjetë, janë ndryshuar ja 4-5 herë. Edhe në të arru sot, edhe merë votat, edhe nuk të jeni me. Prapë neve dhe do, po mdodhëm do të rinjtë, nuk do të lem me gjatë këshu. Pra edhe ne ju kemi silnori. Nuk do të lem gjatë këshu, po do të lem 6 muaj, 8 muaj, një vit, edhe të zhdukim se s'ka mundë si këshu. Jo, me shtë. Po të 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 sepse shumë e rëndësishme që njerëzit të lidhen me zonën dhe ajo që mendojmë ne që është një nga gjërat tona kryesore është angazhimi i të rinjve dhe të rejave. Ne dim shumë mirë që i gjithë qarku fjerit, sidomos tu ku jemi sot në Fjershega, është një nga problemet kryesore që është largimi të rinjve dhe të rejave, bujësia dhe mungesa e gjithë investimeve që duhen për infrastrukturën, ujin, kanalizimet, rrugët dhe gjithë networku, po themi, i shitjes prodhimeve dhe i asaj. Ajo që unë duhet teksoj dhe që në fakt, ne kemi diskutuar edhe me Norin, edhe kandidimi Norin në listën e LSI-s, ka të bëj me përfshirjen dhe angazhime që ne duhet marim në zonat të saktuara. Ne nuk... Nena ka favorizuar jashtë zakonisht Kodi i Ri Zgjedhor, si Lëvizje Socialiste për Integrim, sepse e ka dhënë të drejt për drejt pikën e kontaktit të njerëzën me zonën. Ndryshe nga partit e tjera, të cilat e kanë më të vështirë, sepse e kanë piramid politike, ne këtu e kemi të shtrirë individin dhe përfajsimin ton drejt për drejti me njerëzit e zonave të caktuara dhe që kanë angazhime. Si Lëvizje Socialiste për Integrim ne angazhojemi në shumë gjëra, por kemi 5 prioritetet tona kryesore, ku janë 5 prioritetet tona kryesore që kanë të bëjnë jo vetëm me ekonomi dhe formalizimin e ekonomisë, por kanë të bëjnë edhe me kartën e fermerit që ne kemi një nga pikat kryesore, një nga 5 prioritetet tona. Karta e fermerit ka të bëjnë me atë të çfarë tha dhe ju pak më përpara që e tha dhe Mersini, por që kemi diskutuar me gjithë çështjen e plerave kimik, çështjen e ndimesës që duhet me i dhënë fermerit.